Universiteti i Korçës ka nisur regjistrimet për vitin e tretë radhazi për programin e studimit të formimit të vazhduar në fushën psikopedagogjike. Ky program u drejtohet kryesisht atyre që kanë përfunduar studime universitare dhe master shkencor në fusha të ngjashme me edukimin, por që nuk zotërojnë njohuritë, aftësitë dhe kompetencat e nevojshme për ushtrimin e profesionit të mësuesit. Ky program synoi të certifikojë të gjithë ata të interesuar studentë që kanë mbaruar programet të ngjashme me ato të fushës son, pra në matematik, fizik, histori, gjeografi, në lëndët e ekonomisë, të informatikës, të IT-s, por që kualifikimin e dytë e kanë master shkencor, pra nuk kanë marrë formimin e duhur në fushën psikopedagogjike. Programi i pajis studentët me formimin psikopedagogjik të domosdoshëm për të ushtruar profesionin e mësuesit në arsimin parauniversitar. Është një program i shkurtuar, zgjat vetëm 3 muaj e gjysmë, një semestër. Të gjithë interesuarit ose studentët pajisen me 35 kredite në fushën psikopedagogjike, pra në fushën e mësimdhënies. Dhe pastaj mund të ndjekin gjitha procedurat për portalin, për licencën dhe për të aplikuar pse jo dhe për vendpunën në mësuesi. Programi përbën një hap të rëndësishëm në rritjen e cilësisë së arsimit dhe në përgatitjen profesionale të mësuesve të rinj. Procesi mësimor do të nisë më 23 shkurt, ndërsa afati për regjistrim përfundon më 19 shkurt.